familiar de șoame, evalite lucrăs. Nu s-a fie de lașul. Vedeți prezentul lucru trenii. Vipășândesc. Mi-e zemă de blagosă. E zem că pare zer, duke i ndaj të ndingjet me të gjithë familjarët bashkërisht. Pra te kemi vendosë në kryesia e kryesit organizativ të spaku një herë në vit, të të bojmë familjarët të shmorme me të gjithë ata të tjetë kanë dëshirë për mbushimet të jadën familjarëve për këta 28 të shmorë e kombit të dhajnë jetën për ne për të gjithë. Pra te ne, e vendosëm që në fillim këtu e 7 vite me radhë, duke prisë nga kryesia e fondit të rrit Ateut, i cili ishte i obliguar dhe i dedikuar drejt për së drejti për udhëheqjen e ushtrisë Cekne, pra të ushtrisë UÇK-MB-s. Mirëpo, sipas anuncimeve ato nuk mund të udhëheqin edhe të vazhdojnë, kështu që ne vendosëm që një herë në vit, pra të ja japim nderimet persona, pra që këto i dhanë jetë për neve, nësa ne do t'i përkutom për të rjeta. Edhe një një përshëndes të gjithve, në imën timi personal, në imën të kresis, dhe të gjithë atyre që dha spaku një minut në dihëm për organizimin, për bashkëpunimin, për këto ju sot se shkapërshishmi, se këto vetëm një mërat nuk mund t'i përkatitje. I falenderojmë edhe një të gjithë atyre që në ndihmuan që të mbahet kjo akademi përkujtimore, 20 vjetor i dalje së UÇK-MB-s në skenë, që të paraqesin realitetin dhe pasionin këtu, me të gjithë ata që janë apo të kanë fillu luftën me qëllimet e kësaj lufte. Pra, përshëndes edhe njëherë të gjithë këtu, edhe të gjithë ata që kanë ardhur nga Preshevë, nga Metlejë, nga Bujaroci, duhet të përshëndes edhe nga zemëra prindë të mi që ka nërë si djetë të japim mbushimet familjarëve këtu, se atje nga pikanova. Pa një dhe të një, një përshëndes të një. Pa një dhe të një.